Hej njerës, sa pa bëra një produkt kundër plakjes që ndryshon gjenet tuaja dhe një maskar të mrekullueshme që ju jep qerpik të gjatë. Kamerak, gjogjë është etikisht korekte dhe miqësore me mjedisin e realisht e shëndechme, pa përfshir pun të fëmijëve, pa gënjeshtra, pa larje jeshile, pa testim kafshësh, asgjë nga këto. Çfarë, nuk më besoni? Atër pse do i besonit L'Orealit? Ata janë edhe më keqë. Ju shpjegoj tani. L'Oreal përballet me paditë shpeshta. Në SBA u akuzuan për mashtrim të konsumatorëve amerikan duke i bërë kështu konsumatorët të mendojnë se produktet e tyre të bukurisë ishin prodhuar në Francë dhe në këtë mënyrë duke u ashitur me një çmim shumë më të lartë. Në Mbretërinë e Bashkuar, L'Orealit ju desh të tërhiqte reklamat e saj të maskarës pas ju akuzua për rritjen e rreme të qerpikave të paraqitur në reklam duke përdorur një sasi të tepruar të Photoshopit. Në një tjetër reklam, L'Oreal promovoi një epokë të re të kujdesit të lëkurës, shkencën e gjeneve, duke pretenduar se produktet e tyre ofrojnë përfitime kundër plakjes duke synuar gjenet e përdoruesve. Pas ju akuzuan për reklama mashtruese dhe pretendime të rreme dhe të pabazuara në lidhje me produktet e tyre të shkencës së gjeneve, kompania ra dakord të pajtohej me tregtim federale të SBA-s. Hidhe një sy e faqes së tyre tani. Thot për bukurinë pa testim të kafshëve. Sa ironike. L'Oreal loboi kundër ndalimit të vitit 2003 për testimin e kafshëve në BE, ndërkohë që vazhdon të kundërshtojë të njëjtin. L'Oreal madje paguan palët e treta për të testuar produktet e saj në kafshë. Për më tepër, nëse një brand shet produktet e tij në Kinë, mund të supozoni se ato nuk janë pa egërsi. Pasi testimi i kafshëve kërkohet nga ligji kinez. Dhe qëlloni se ku shiten produktet e L'Orealit? Në Kinë pra. And many of them use these chemical relaxers because of society pressures, but also because of the marketing from these corporations that should have known the harmful effect that these chemicals were having on their customers. Le të qartësojmë diçka. L'Oreal nuk konsiderohet një brend i pastër i bukurisë. Në shkurt të 2023-s, brendi u përball me pothuajse 60 paditë konsoliduara në një gjykatë federale të Chicagos. Paditë pretendonin se produktet relaksuese të flokëve të shitura nga L'Oreal dhe kompanitë të tjera shkaktuan kancer dhe probleme të tjera shëndetësore, si dhe pretenduan se kompanitë ishin në dieni që produktet e tyre përmbanin kimikate të rrezikshme. Por gjithsesi i tregtonin dhe i shisnin ato. Një studim i vitit 2022 nga Instituti Kombëtar i Shëndetit në SBA zbuloi se gra që përdorin produkte të tilla disa herë në vit kishin dy herë më shumë gjasa të zhvillonin kancer në mitër. I was diagnosed with uterine cancer. I would like to see the companies take complete ownership of this. L'Oreal mohoi pretendimet dhe vazhdon të përdor përbërës sintetik dhe kimikate të ashpra në produktet e saj, duke përfshir paraben, triklosan dhe ftalate. Disa nga këto kimikate janë aq toksike sa disa forma ose përdorimet të tyre janë të ndaluara ose të kufizuara në BE dhe SBA, pasi ato ndikojnë si në shëndetin e njeriut, ashtu edhe në mjedisin më të gjerë. Dhe kur jemi të mjedisi, e dini se çfarë është larja gjelbërt apo jo? Greenwashing apo larja e gjelbërt ndodh kur një kompani bën pretendime për diçka që po bën që synon të mbulojë të gjitha gjërat e dyshimta që po bën nga ana tjetër, duke e promovuar veten si të gjelbërt dhe miqësore me mjedisin. Kështu për shembull, paketa e brendit L'Vive e L'Oreal përmban në mënyrë të dukshme tekstin shishe plastike 100% ricikluar me shkronja të imëta duke zbuluar se kjo vjen vetëm për shishen e jo për kapakun. Gjithsesi, a dini cila është pjesa më e trisht e kësaj historie? Mijëra kilometra larg në Indi, rreth 20.000 fëmijë po rrezikojnë jetën e tyre për t'ju sjellë shkëlqimin në krimin tuaj. Po, kjo ndodh realisht. The Times of India ka ringjallur akuzat se mika e përdorur në brendet globale për të shtuar shkëlqimin e produktet e make-upit, si pudrat, pluhur, maskarën dhe buzëkuqet, është e minuar nga fëmijët. Pas skandalit, kompania zbatoi disa masa për të siguruar që pigmentet e saj të ishin pa punë të fëmijëve.
Me gjitha të aktivistët thonë se garancia është e pakuptimt, pasi minierat e largëta janë të pamundura për tu monitoruar. L'Oréal lindi në Francë në fillim të shekullit të 20 dhe sot ajo qëndron si kompania më e madhe në botë për produktet e bukurisë me 86.000 punonjës dhe më shumë se 1.5 miliard konsumator në 150 vende. A e dini se 70-vjeçarja François Bettencourt Meyers, trashëgimtare perandorisë së kozmetikës L'Oréal, renditet si personi i 11 më i pasur i planetit. Dhe ku ka pasuri ekstreme, ka në mënyrë të pashmangshme korrupsion. Familia Bettencourt u padit për evazion fiskal dhe financim të paligjshëm të fushatave presidenciale në SBA dhe Francë. Për fund, si mund e të mos e përmendim lidhjen midis L'Oréalit dhe Izraelit. Një marrëdhënie që është e shumë anshme dhe ka evoluar me kalimin e viteve duke përfshirë operacione biznesi, konsiderata politike dhe polemika etike. L'Oréal filloi të operojë në Izrael në mesin e viteve të 90-ta me një fabrikë në Migdal Haemek në toka që paraprakisht ishin në pronësi të palestinezëve. Brendi Natural Sea Beauty i kompanisë përdor minerale të nxjerra nga deti i vdekur, i vendosur në një zonë përgjithsisht të paarritshme për palestinezët në bregun perëndimor të pushtuar nga Izraeli. Për më tepër, Garnier, një nën brand i L'Oréalit, raportohet se i ka dhuruar produkte ushtrisë izraelite. Sepse ju vleni, pretendon slogani L'Oréal, por a vlen produktet e tyre për shëndetin tuaj dhe gjithçka që shkatrojnë për hir të fitimit.